Shqiptarët gjendën pa mbështetje në kulmin e një krize. Fillimisht ishte tërmeti, më pas pandemia dhe sot kriza e çmimeve, që kanë vënë në fakt qeverinë në prova, të cilat nuk i ka dalë me sukses. Jo vetëm kaq, por këto kriza u provuan edhe njëherë shqiptarëve se prioriteti i qeverisë Rama janë klientët e saj dhe as pak qytetarët. Prova e radhës është projekt buxheti i vitit 2023, i sjell nga qeveria për miratim në kuvend. Ky buxhet nuk parashikon asnjë paketë sociale për qytetarët, duke i lënë shqiptarët të varfër të përballen vetëm me kostot e jetesës që për ditë rriten. Ndërkohë që shqiptarët zhytën në varfëri, qeveria pasurohet. Sa më shumë rriten çmimet, aq më shumë të hyra hyn në arkën e qeverisë për të ndarë më pas me klientët e saj. Të braktisur dhe pa asnjë shpresë, të rinj, intelektualët, qytetarët, po marrin rrugët e Europës. Emigrimi masiv i shqiptarëve po zbraz shkollat, duke vënë në rrezik të madh të ardhmen e vendit. Partia e Lirisë, e cila ka në fokus të rinjt, e sheh arsimin si mekanizmin kyç për të luftuar largimin e shqiptarëve nga vendi. Ndaj sot, më lejoni t'ju njoftoj që depozitojmë amendamentet tona të projekt buxhetit 2023 në sektorin e arsimit, për t'u dhënë studentëve mbështetjen që kërkojnë, për t'u trajtuar pedagogët dhe mësuesit me dinjitetin e merituar e për të lehtësuar sado pak barrën e kostos së librave për prindrit me fëmijët në shkolla. Amendamenti parë ka të bëjë me pagat e pedagogëve dhe kërkimin shkencor, me qëllim plotësimin e drejtë të kërkesave të protestës së pedagogëve, kërkojmë rritjen e pagave të tyre me 30% këtë vit, 2023-shin pra, dhe me premisën që vitin tjetër, në 2024-ën, do të ketë një rritje 20% si pas kërkesave të pedagogëve, për të barazuar të paktën me kolegët e tyre në Kosovë. Po ashtu, me qëllim rritjen dhe mbështetjen e kërkimit shkencor, si pas kërkesave të sindikatës kombëtare të pedagogëve, propozojmë që në zërin për kërkimin shkencor të shtohet vlera prej 5 miliard lek, që të arrijet të paktën 0.03% të prodhimit të brendshëm bruto për kërkimin shkencor. Pasi në këtë projekt buxhet të 2023-shit, mbështetja është 0.05% të prodhimit të brendshëm bruto. Tejet qesharake, tallse për dimensionin që duhet të arrijnë universitetet tona edhe në kuadër të ndërkombëtarizimit të universiteteve tona. Amendamenti dytë ka të bëjë me mbështetjen financiare për studentët. Studentët janë ignoruar, duke u lënë jashtë paketët të rezistencës sociale në dy aktet normative që ka kaluar kjo qeveri në kuvend. Kërkesat e tyre të vazhdueshme kanë rënë në vesh të shurdhët, edhe peticioni i tyre i firmosur nga 6.000 student drejtuar institucioneve përgjegjëse nuk ka marrë përgjigje pozitive. Ndërkohë që ata duhet përballen sot me kostot e shtuara të jetesës, me qirat që kanë shkuar nga 300 në 400 euro, me çmimet e larta, me kostot e transportit, veshjet e tjerë. Ndaj, me qëllim që t'u vihet në ndihmë në këto kushte të krizës së çmimeve, studentët për një periudhë nga janar qershori 2023 propozojmë një mbështetje 100 euro, mbështetje mujore për studentët. Kjo mbështetje të jetë të paktën sa bashkëmoshatarët e tyre në Kosovë, e cila edhe pse ka një buxhet më të vogël se Shqipëria, i mbështet në këto kohë të vështira studentët. Amendamenti 3 ka të bëjë me rritjen e pagës së mësuesve. Si Parti e Lirisë e shohim të domosdoshme rritjen e buxhetit të arsimit para universitar, me synim kthimin e arsimit në prioritet kombëtar dhe investimin në kapital njerëzor që përbën dhe shtyllën e shoqërisë shqiptare. Në projekt buxhetin e vitit 2023 është parashikuar një rritje vetëm 6% në korrik të 2023-shit,
të pagës së mësuesve në arsimin parauniversitar, e cila është e pamjaftueshme së pari për të indeksuar rritjen e çmimeve, që do të sjellë rritjen e kostos jetesës dhe së dyti rritjen reale për të përmirësuar mirëqenien e tyre të përditshme. Në raportin e fundit Komisionit Evropian, mësuesit shqiptar rezultojnë më të keq paguarit në Europë dhe në rajon, me vetëm 4.233 euro në vit. Ndërkohë në Malin e Zi, një mësues paguhet me 9.983 euro në vit, në Maqedoninë e Veriut 7.291 euro në vit, në Serbi 6.646 euro në vit, në Bosnjë-Hercegovinë gjithashtu 6.120 euro në vit. Ndaj propozojmë që për t'i dhënë dinjitetin që u takon mësuesve tan në zërin e shpenzimeve korrente për arsimin bazë dhe arsimin e mesëm, të shtohet gjithsej 1.3 miliard lekë, pra rritja e pagës të jetë 12% për të përballuar kushtet e vështira në të cilën ndodhen. Amendamenti 4 ka të bëjë me tekstet mësimore falas. Njëra familje janë gjetur në vështirësi në këtë fillim viti, shkollor për shkak pa dyshim të rritjes çmimeve. Premtimi i qeverisë Rama për tekste falas ka rezultuar thjesht një propagandë. Edhe pse jepen falas, këta libra janë të përdorur dhe këtë e di i madhe i vogël tashmë në Shqipëri, janë jashtë funksionit për nxënësit që i marrin në përdorim, çka bën që prindri të detyrohet t'i blejë në rastin më të mirë, duke shtuar koston në këto kohë të vështira për familjet shqiptare. Ndaj ne propozojmë me qëllim për të arritur një arsim cilësor, duke ndihmuar nxënësit të kenë të gjithë libra të rinj çdo vit shkollor, propozojmë 350 milion lek shtesë që të ripotohen të gjitha librat nga klasa e parë deri në klasën e 9 dhe ato të jepen falas për të gjithë voglushët në Shqipëri. Arsimi duhet jetë prioritet kombëtar dhe hapi parë për ta bërë diçka të tillë është ta mbështesësh arsimin me financim. Ndaj, amendamentet e mësipërme të hartuara pas një analize të thellë me pedagog, me mësues, me student, me prindër, me ekspert ekonomie dhe arsimi, kërkojmë që t'u jepet mbështetje nga gjithë kolegët deputet nëpërmjet votës ditën e enjtë. Vetëm duke zgjedhur arsimin mund shpëtojmë Shqipërinë nga braktisja. Kjo është një mundësi për gjithë ne që jemi përfaqësues qytetarëve në kuvendin e Shqipërisë, për të përfaqësuar interesin e tyre mbi të gjitha të rinisë përpara çdo interesi personal. Faleminderit.